U tha se surpriza për Donaldin kishte lidhje me borën. Elgit Doda zbulon domethënien e karafilave. Ditë më parë, pikërisht në datën 5 shkurt, Donaldi mori një surpriz nga vëllai i tij Romeo. Me një helikopter ata hodhën në shtëpinë e Big Brother shumë karafila. Menjëherë pas kësaj u aludua se data 5 nuk ishte rastësishme, por ishte data kur Donaldi dhe Bora kishin nisur lidhje. I ftuar në një emision, miku i tyre Elgit Doda tregoi se ishte pjesëmarrës në përgatitjen e kësaj surprize, duke zbuluar edhe pse ishin zgjedhur pikërisht karafila, sepse karafila i hodhen El Capos, ka thënë Elgiti. Kujtojmë se muami më parë artisti ka publikuar një këngë që Donaldi kishte shkruar për borën dhe pati një sukses të jashtëzakonshëm.